تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Vazdojmë mësimin e fundit në lidhje me shtyllat e imanit që e kemi marrë nga libri i Shejhit Ibn Bazit, mësime të rëndësishme. Kemi shpjegu 5 shtyllat e kaluara të imanit, edhe mbetet shtylla e fundit, shtylla e 6 e imanit, që është besimi në kader, besimi në paracaktimin e Allahut, ose besimi në kada dhe kader. Çka do më thonë gjuhësisht fjala kader? Do më thonë ajo që caktohet, caktimi, arabisht do më thonë kader ose kadr, është caktimi dhe sasia e çdo gjëje. Kurse kada është, dhe më thënë, caktimi i gjykimit. Gjuhësisht kanë thënë, ose shëriatikisht, dhe më thënë, dalimi mes kadas dhe kaderit, është, kadaja është caktimi paraprak, indodhive, kurse kaderi është caktimi, ose përfundimi, dhe më thënë, i caktimit, edhe kryerja e ati caktimit. Kaderi për ndryshë është, ose paracaktimi Allahut është që Allahu ka caktu të gjitha krijesat, të gjitha ndodhit dhe të gjitha veprimet e krijesave, ashtu si që ka qenë ditur në diturin e ti absolute, dhe ashtu si që ka kërkuar urtësia ti absolute, subhanahu wa ta'ala. Dhe më thanë, kaderi është caktimi dhe krijimi i krijesave si dhe veprave të tyre, ndodhive të ndryshme, si pas asaj që e ka ditë Allahu në diturin e përhershme absolute, dhe si që ka kërkuar urtësia e ti e plot. Besimi në kader është pjesë e rëndësishme imanit. Pra, si që dim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmendur kaderin të shtyllat e imanit, pra ajo është një prej shtyllave të imanit pa të cilat nuk plotësohet imani, dhe ka pozitë shumë të rëndësishme në besim. Argumentet tjera do t'i përmendim më vonë, me lejen e Allahut, argumentet për obligueshmërinë e besimit në kader, por dua të përmendit diçka prej dobive edhe rezultateve të mira që i fiton njeriu me besimin ose me realizimin e besimit në kader. E para prej të gjithave është se me besimin e plot dhe të palohatshëm në kader, njeriu e plotëson adhurimin ndaj Allahut, sepse besimin në kader është urdhër i Allahut, prandaj zbatimi i këti besimit është zbatimi i urdrit Allahut dhe është zbatim i ibadetit. Gjithashtu prej dobive të besimit në kader është se ky besim, besimin caktimin Allahut, është rruga e shpëtimit prej shirkut, sepse me xhusit, adhuruesit e zjarit, apo zoroastrian, kanë besu se drita është ajo që e krijon të mirën, kurse errësira është ajo që e krijon të keqen. Edhe ky ka qenë besimi, do të them, në dy krijues. Këtë besim e kanë ripërtëri ose e kanë përsërit ose e kanë fut te umeti musliman kaderit,
të cilët kanë thonë se Allahu nuk i ka krijuar veprat e robërve, që do të thonë se robi është vetë që i krijon veprat e veta. Edhe kështu ata kanë vërtetuar se ka dy krijues, njësoj sikur me xhusit më herët. Dhe kjo është shirk. Prandaj besimi në kader sipas mënyrës së drejtë që është e vërtetuar në Kur'an dhe Sunet është zbatim i plotit e uhidit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Përveç kësaj, ai që beson në kader, do më thënë është i bindur se të gjitha krijesat janë nën vullnetin e Allahut, do më thënë janë nën sundimin dhe pushtetin e Allahut, që Allahu i sundon dhe i drejton me kaderin e ti, ata nuk kanë në dorë, asë një krijes nuk kanë në dorë asgjë, prandaj, dhe më thënë, ata asë për vete nuk e kanë ndorë fatin e vetë, e ku më fatin e dikuj tjetër, që ti bjen dikuj tjetër dobi ose dëmë. Kështu që e kupton njeriu se çdo gjë është ndorën e Allahut, Allahu është ai që jep dhe merë, është Allahu ai që jep që të doj kuj të doj, edhe i pengon që të doj kuj të doj. Dhe më thënë, nuk ka askus që e refuzon caktimin Allahut, nuk ka askus që që mund të kritikoje, dhe më thënë, gjykimin Allahut, kështu që kur të besoje njeri u këtë besim, atëherë e kupton se nuk guxon t'i lutet askujt përveç Allahut, dhe me ketë ai e veçon i badetin vetëm për Allahun e lartësuar. Edhe kjo është, dhe më thënë, prej fryteve të kaderit me të cilat njeriu e kupton më mirë edhe si që thamë edhe tauhid rububie dhe tauhid ululuhie, po gjithashtu kjo është përforcim edhe kuptim më i mirë i tauhidit të emrave dhe cilësive të Allahut. Tjetër prej dobive të besimit në kader është trimëria që e fiton besimtari për çështjet që janë të dobishme dhe ato që e ka urdhëruar Allahu. Njeriu bëhet trim edhe e zbaton urdhrin e Allahut, nuk friksohet prej ndodhive të dunjas, nuk friksohet prej varfëris, nuk friksohet prej vdekjes, sepse ai e di që nuk mundet mi ndodh asgjë përveç se asaj që ja ka caktuar Allahu i lartësuar. Është transmetuar se Aliu radhiyallahu anhu ka thënë një poezi shumë të bukur në lidhje me besimin kader edhe trimrin ose vendosmërin e besimtarit, ka thënë e je jomi min el mauti afir, jome la ju kaderu e u jome kudir. Dhe më thënë, nga cila dit e vdekjes time unë të ik, nga jo ku më shcaktu vdekja, apo nga jo që nuk është caktu. Ka thënë, nëse ajo në të cilën nuk është caktu vdekja, unë nuk friksohem. Kurse ajo ditë në të cilën është caktu vdekja, nuk ka mundësi t'i iki. Dhe më thënë, kur njeriu e kupton këtë besim të drejtë kaderit, e di se në qoftë se nuk të ka ardhë një caktim, dhe më thënë, diçka që nuk e do të vi, nuk ka ardhë ai caktim, bërja e veprave të mira, ose bërja asaj që të ka urdhëruar Allahu, nuk ta bje dhe një të keqe. Por, nëse e di që, nëse, dhe më thënë, beson, se kur të vjen, për shembull, smundja, ose varfëria, ose vdekja, që ta ka caktuar Allahu, mos mendo se duke u largu prej disa çështjeve, ose duke i bërë disa çështje, mos mendo që, dhe më thënë, ka mundësi ajo të ndryshoj. Thotë, kjo është ajo që ka thënë Aliu radhiyallahu anhu, sidomos edhe për vdekjen, do të thënë kur njeriu nuk friksohet edhe prej vdekjes, kuptohet se edhe prej çështjeve më atleta nuk friksohet edhe më hiç. Do të ka thënë, cilën ditë unë të ruhem prej vdekjes? Ditën që nuk më scaktu vdekja apo ditën që më scaktu? Ditën që nuk është caktu, nuk ka pse të ruhem, edhe ditën që është caktu, nuk mund të ruhem. Do të thënë nuk mund të shpëtoj. Prandaj prej fryteve të besimit në kader është edhe fuqia e imanit, sepse ai njeri i cili i beson kaderit, i bëhet imani i tij më i fuqishëm dhe nuk largohet prej imanit, nuk largohet prej çështjeve
të islamit në përgjithësi, nuk luhatet në të, sepse është me bindjet plot në caktimin e Allahut. Tjetër prej fryteve të kaderit është durimi, edhe pritja e shpërblimit prej Allahut, ose shpresa në shpërblimin e Allahut, edhe kur futet njeriu në çështjet vështira. Do thotë, kur i ndodhin disa njerëzve vështirësi, çështje të rënda, disa prej tyre çmenden, do të thonë prej mos durimit që e kanë, disa prej tyre bjen në smundje të ndryshme, depresione kështu me radh, disa prej tyre edhe bëjnë vetvrasje. Do të thonë nëse ju humb diçka prej çështjeve që ata i kanë synuar ose kanë punuar që t'i arrijnë, dhe kur i vjen, do të thonë e kundërta me atë që e ka dëshiruar, atëherë e shese, du më thënë, çmendet plotësisht prej çështjeve që i kanë ardhë, kurse besimtari që ka besim të sakt në kader, është i paluhatshëm dhe e di se ajo që i ka ardhë nuk ka pas mundësi mos t'i vi, edhe ajo që nuk i ka ardhë, ajo të cilën nuk ka arritur, nuk ka pas mundësi që t'i vi asësi. Du më thënë, çdo gjë është vetëm si pas caktimit të Allahut. Prandaj, tjetër prej fryteve të kaderit është udhëzimi i plot, të më thënë që fse njeriu e ka besimin e sakt në kader, ati i vjen edhe udhëzimi, ka thënë Allahu i lartësuar, ma asabemi musibetin illa bi idhnillah, wa men yu'min billahi jahdi kalbe. Të më thënë, çdo gjë që ndodhë, çdo fatkeqësi që ndodhë vetëm me lejen e Allahut. Dhe kush i beson Allahut, Allahu do t'ja udhëzoj zemrën ati. Ka thënë Alqame për këtë ajet, duke komentu këtë ajet, ka thënë bëhet fjalë për njeriun të cilit i ndodh një keqe, dhe ai e di se kjo ka ardhë me caktimin e Allahut, dhe nënshtrohet dhe bëhet i kënaqur me atë që ka caktu Allahu, dhe për shkak të kësaj, do të thënë Allahu ja shton atij udhëzimin. Tjetër prej fryteve të besimit në kader është bujaria. Do thotë ai i cili beson kaderit, edhe e di se varfëria dhe pasuria vijnë vetëm prej Allahut, ai nuk friksohet prej varfërisë dhe jep në rrugën e Allahut, i jep njerëzve që kanë nevojë, do të thënë sepse është i mbështetur në Allahun. Pra prej fryteve të kaderit gjithashtu është edhe mbështetja në Allahun, bindja e plot, nënshtrimi i plot i njeriut tek Allahu, sepse njeriu është i bindur se çdo gjë vjen, do të thënë vetëm prej Allahut, siç ka thënë Allahu, kul len yusibana illa ma kataba Allahu lana, thuaj ne nuk do të na ndodh asgjë përveç asaj që na i ka shkruar Allahu. Tjetër fryt është përkushtimi i plot, sepse ai i cili beson në kader nuk punon për askën përveç se për Allahun. Pra njeriu që beson plotësisht në kader e di se askush nuk mund të të sjellë dobi ose dëm përveç asaj që e ka shkruar Allahu i lartësuar, prandaj ai veprat i bën vetëm që ta kënaqë Allahun dhe askën tjetër. Tjetër fryt i kaderit është edhe mendimi i mirë për Allahun dhe shpresa e madhe në Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse njeriu që i beson kaderit ka mendim të mirë për Allahun dhe nuk, pra e di se çdo gjë është me diturinë absolute të Allahut dhe çdo gjë që ndodh prej urtësisë së Allahut, prandaj ai ka mendim të mirë çdo herë se Allahu ati ja ka pru atë që është më e mira për të, edhe ka shpresë gjithmonë tek Allahu se ai do ta ketë përfundimin e mirë. Tjetër fryt i kaderit është edhe frika prej Allahut dhe ruajtja prej përfundimit të keq. Do të thonë, njeriu që i beson kaderit është gjithmonë në frikë prej Allahut të lartësuar dhe gjithmonë kujdeset që mos t'i vije përfundimi i keq, sepse e di se
gjithë jeta e ti, por edhe momentet e fundit të jetës dhe vdekja e ti do të vinë ashtu si e ka shkruar Allahu për të, prandaj bëhet gjithmoni kujdesshëm që mos devijoj, të më thënë nuk e ndjen veten se është i siguruar për shkak të veprave të mira që i ka bë, ose për shkak diturisë që e ka marë, të më thënë nuk mendon njeriu se tash unë e kam kuptu, kam mësu Islamin, e kam mësu Kuranin, e kështu me radh, edhe nuk më bëndëm devimi. E di se asgjë nuk më varet prej shkaqeve, por çdo gjë më varet vetëm prej asaj se si e ka caktuar Allahu i lartësuar. Prandaj gjithmonë është i kujdesshëm, i nënshtruar ndaj Allahut, i friksuar, duke kërkuar strehim tek Allahu edhe duke kërkuar mbrojtje prej Allahut, që mos t'i vijë përfundimi i keq në jetën e tij. Prej friteve të kaderit gjithashtu është se besimi në kader largon shumë prej smundjeve që gjinden në shoqëri. Do thotë shumë smundje që janë pranishme në shoqëri, të cilat e shkatrojnë shoqërin, mbjellin armiqësi mes njëri tjetrit, siç është për shembull hasedi, xhelozi, ajo zilia, ose do të thonë kështu smundje të tjera që janë në shoqëri. Sepse besimtari e di që ai i cili ka të mira, e di se ati ja ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë, dikujt i ka dhënë diçka dhe dikujt tjetër nuk ja ka dhënë atë, por këti tjetrit i ka dhënë diçka që si ja ka dhënë ati të parit e kështu me radhë. Dhe më thënë, çdo gjë është me urtësinë e Allahut dhe me caktimin e plot dhe të urtë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj nuk ka pse të ketë zilin ndaj dikujt të cilin e shet, më thënë, pozit më të lartë, qoftë në qështjet e dunjas, apo në qoftë në qështjet e dituris, i badetit e kështu me radhë, më thënë, besimi në kader është në kundërshtim me zilin, sepse zilia në realitet është mos pajtim me kaderin, mos pajtim me atë që e ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu prej friteve të kaderit të mira, prej friteve të besimit në kader, është çlirimi i mendjes prej kotësirave dhe bestytnive. Do thotë njeriu, nëse është i bindur se çdo gjë ndodh me caktimin e Allahut, atëherë është i çlirum në besimin e tij dhe në mendjen e tij prej bestytnive të ndryshme dhe besimeve të kota, do thonë çështjeve të kota që janë përhapura te njerëzit. Besime në shenjat ndryshme, nëse kalon lepuri, nëse kalon maca, nëse nalet kjo, nalet ajo. Dëmë thënë, njeriu që ka besim në kader nuk i kushton rëndësi këtyre çështjeve dhe nuk merret me këto punë. Mendja e tij është e lirë, shpirti i tij i shëndosh, besimi i tij i fuqishëm, edhe vazhdon duke i bë shkaqet që janë të ligjshme. Do të thonë, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uka. Do të thonë, kujdesu që ta bësh atë që të sjell dobi. Do të thonë, bëni shkaqet, punën, edhe shkaqet e lejuara në Islam, edhe mbështetju Allahut. Do të thonë, kjo është ajo që ja sjell besimin kader, do të thonë, njeriu besimtar. Prej dobive gjithashtu është edhe modestia, sepse njeriu që është i bindur se çdo gjë e mirë që i ka ardhë edhe çdo vlerë që i ka ardhë atij është prej Allahut subhanahu wa taala, prandaj ai nuk atij nuk i rritet mendja pse ka arrit diçka në dituri ose në pasuri ose në bukuri ose etj. Do të thonë është i nënshtruar dhe i përulur ndaj Allahut. E di se ajo ka ardhë me dhuntin e Allahut dhe jo me diçka tjetër, kështu që nuk bëhet mendjemadh ose i vetë pëlqyer dhe nuk tregon mendjemadhësi ndaj njerëzve të tjerë. Shikoni se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka hinë Mekë, mas gjitha tyne viteve të gjata 20 e diçka vjet, me vështirësi edhe peripeci që i ka përballu prej popullit të tij, të cilët e kanë mendu se janë duke e nënçmu dhe duke e postruat dhe kanë nxjerr prej vendit të ti, pastaj kur është kthy pas gjitha tyre vjetve,
si nga dënjimtar, fitimtar, qliruesi Mekës, nuk ka tregu me ndjemadhësi ndaj tyre, po në momentet që ka hynë Mekë, ku e kanë pa armiqtë të tij të mëparshëm, ai vetëm e ka përmend Allahun, subhanahu wa ta'ala, ka lartësu Allahun, kurse qëndrimi i tij ka qenë shumë i përulur, sa që aq shumë e ka ulë kokën, sa kanë thënë sahabët, vetë sa se prekë atë shalën e deves në të cilën ishte hipur. Do më thonë, nuk ka hi në Mekë me mendjemadhësi edhe me arrogancë, po për kundrazime për ulësi ndaj Allahut, dhe ky është besimtari i cili beson në caktimin e Allahut lartësuar. Prandaj, do më thonë, besimin kader largon edhe këtë smundje prej këtyre smundjeve që janë të pranishme të njerëzit dhe të shoqërit. Gjithashtu, besimin kader, besimi i sakt në caktimin e Allahut, e bje që njeriu të mos i kundërshtoj ligjet, shëriatin e Allahut. Do më thonë, ai cili është i bindur në atë që e ka caktu Allahu, gjithashtu është i nënstruar edhe në atë që ka urdhru Allahu. Do më thonë, besimin kader i sjell edhe nënstrim më të plot ndaj urdhrave të Allahut. Besimin kader gjithashtu, si që thamë maherët, sjell edhe seriozitetin në punë, edhe të qenit, do më thonë, i zelshëm edhe serioz në kryerjen e çështjeve të dunjas, si që përmenëm fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që i ka thonë Abdullah ibn Abbasit, radiallahu anhuma, ihris ala ma yanfa'uka, wasta'in billahi wa la ta'jaz. Do më thonë, bëhu i kujdesshëm që ti kryesh ato punë që të sillin dobi, kërko ndihmë prej Allahut dhe mos u dorëzo, mos u bëj i pamundshëm, do më thonë. Edhe i ka thënë, wa in asabeke shejun, fela te kul, lau enni faaltu, kane këdha wa këdha. Pra, nëse të ndodhë diçka, mos thuj si kur të kisha bë kështu, do të ndodhë ke kështu. Thot, walakin kul, qaderu Allahi wa ma sha e faal, për thuaj, caktimi Allahut dhe Allahu atë që do, atë e banë. Tjetër prej dobive të besimit në kader është falënderimi ndaj Allahut. Tjetër është kënaqësia, do të thënë kënaqësia me atë që ta ka caktuar Allahu, dhe gjithashtu që njeriu është i kënaqur që Allahu e ka Zot dhe sundues, kontrollues të tij, që kujdeset për të mirën e tij, sepse siç kanë thënë, do të thënë knatësia, ose knatësia me caktimin e Allahut, është derë e madhe Allahut dhe është gjeneti në dunja. Kjo është, du më thënë, vendi i rahatis dhe pushimit të ibadetgjive. Pra që t'jesh i knatësir me Allahun, është derë e madhe me të cilën i afrohesh Allahut, është gjenet në dunja dhe është pushim dhe rahati për ibadetxhit. Edhe ka thonë, gjithashtu ka thonë Imam Shafi rahimahullah, idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa'u. Do të thonë, nëse e ke zemrën që është i kënaqur me atë që ja ka caktuar Allahu, atëherë ti edhe posëduesi i dunjas jeni të barabartë. Gjithashtu prej dobive të kaderit është lumturia, gëzimi, sepse njeriu gëzohet me atë që ja ka caktuar, do të thënë njeriu besimtar gëzohet me atë që ja ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, dhe nuk dëshpërohet për atë që nuk ja ka pru Allahu i lartësuar. Ka thënë Allahu, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, do të thënë thuaj ata le të gëzohen me mirësitë dhe me mëshirën e Allahut, dhe thot hu e khajrum mimma e gjmeun, sepse ajo është më e mirë se pasuria të cilën e të bojnë. Gjithashtu, prej fryteve të kaderit është që njeriu është i pandryshueshëm si në vështirësi, si në lehtësi. Të më thënë, njeriu kur ka varfëri,
nuk është i dëshpruar edhe nuk ankohet për asaj që ja ka caktu Allahu. Kur ka pasuri, nuk bëhet arrogant edhe nuk bëhet mëkatar. Dhe më thënë, pa marë parasysh, është në gjendje lumturie apo piklimi, është në gjendje pasurie, varfrie, fuqie, dobësie, kështu me radhë, kështu me radhë. Njeriu është me një menhex, dhe më thënë, me një rrugë të cilën nuk e ndryshon. Besimin e ka njësoj në Allahun, urdrat e Allahut njësoj i qonë vend, edhe gjithashtu ruhet prej ndalesave të Allahut njësoj. Pa marë parasysha është i varfër apo i pasur, pa marë parasysha është në gzim apo në piklim, e tjera me radhë. Gjithashtu nëse cilën për këtyre pikave që e përmendim, shembul më të përsosur e kemi pejgamberin Allahut sallallahu aleyhi wasallam, i cili, si që kemi përmend më herët, nuk ka qenë njeri që nuk, dhe më thënë, që i ka ndryshu disponimi. Dhe më thënë, gjithmonë ka qenë në raporte me njerëzit, me shokët e ti, me familjen e ti, e kështu me radhë, ka qenë gjithmonë në një rrugë, në një menhegjë. Gjithashtu prej fryteve të besimit në kader është mos dëshprimi, dhe më thënë, nuk ka njeri u dëshprim, dhe nuk luhatet në ndihmën e të vërtetës. Dhe më thënë, gjithmonë kure se ku është e vërteta, aje përkra atë, pa marë parasysh, kush është përkrasi ose kundërstari i të vërtetës, sepse e vërteta përkrahet vetëm për ta kënaqë Allahun e lartësuar. Edhe ai që i beson kaderit, e di se ajo që është e vërtet për hir të Allahut, atë e përkra edhe për atë lufton, pa marë parasysh kush janë kundërstarët dhe kush janë përkrasit në këtë rrugë. Dhe frytet të tjera që i ka besimin kader, që sjell dobi të shumta në jetën e njeriut, në dunja, mirë po edhe gjithashtu sjell dobi për në ahiret. Një prej atyre dobive gjithashtu është edhe që njeriu është krenar, e ruan dignitetin e vetë, nuk përulet për para njerëzve, dhe më thënë nëse synon dhe një interes dunjas nuk shkon t'i përulet mrapa njerëzve, nuk e nxjerr gjuhën, dhe më thënë sikur qeni mas interesave dunjas, por është me dignitet dhe gjithmonë, si që thamë, është i mbështetur tek Allahu dhe është në rrugën e Allahut duke kërkuar çdo të mirë vetëm prej ati, subhanahu wa ta'ala. Këto janë disa prej dobive dhe dobit e besimit, imanit në përgjithsi dhe besimit në kader në veçanti janë të shumta. Besimin kader është obligim, si që thamë, edhe shtyll prej shtyllave të imanit, i cili vërtetohet në librin e Allahut, në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është i vërtetuar me ijma, gjithashtu me natyrshmërinë e krijimit të njerëzit, natyrshmërinë e shpirtit dhe me logjikë të shëndosh. Pra të gjitha këto janë argumente të cilat e vërtetojnë besimin në caktimin e Allahut. Sa i përket argumenteve prej librit Allahut, ato janë disa ajete ku Allahu e ka përmend këta, si për shembull në ajetet ku ka thënë Allahu wa kana amru Allahi qadaran maqdura, do të thënë urdhrat e Allahut janë të caktuara me sasi të përsosur, do të thënë të caktuar. Gjithashtu ka thënë Allahu inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, çdo gjë kemi krijuar me caktim, me qadar. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, do të thënë çdo gjë, depot e çdo gjëje ose thesaret e çdo gjëje i kemi ne, thot Allahu, por zbresim vetëm me caktim, me qadar, me sasi të caktuar. Gjithashtu ka thënë ila qadarin ma'lum faqadarnahu fa ni'mal qadirun, do të thënë kjo vazhdon deri në caktimin e ditur dhe ne kemi caktuar, ne jemi caktuesit më të mirë.
Pas tuk ka thënë Allahu, thumë gjitë ala qadrin ja Musa, pas ta erdhe, si pas asaj që ta kishim caktuar o Musa, thot Allahu, wa khalaqa kulle shejin fe qadderahu takdira, dëmë thënë Allahu ka kryuar gjdo gjë dhe ka caktuar me caktim të përpikt. Pas tu thot Allahu, wellezi qaddera fe heda, Allahu është i cili ka caktuar dhe ka udhëzuar. Gjithashtu thot Allahu, li jakdi Allahu emrën kene me fëula, dhe më thënë kjo është që Allahu ta kryeje atë qështje të cilën e ka vendosur. Po ashtu ka thënë Allahu, wa qadajna ila bëni Israile fil kitabi, la tufsidun në fil ardi me rrëthejn, dhe më thënë, wa kemi caktuar benu Israilve në liber, se ju do të bëni shkatrim në tokë dyher. Dhe më thënë, gjitha këto janë argumente për ata se kaderi është i vërtetuar në Kur'an. Në hadith, në sunet, dëmë thënë, është hadithi i njohur, i shumë përmendur, hadithi i Gjibrilit, alayhi salatu wassalam, ku pejgamberi sallallahu alayhi wasallam i ka përmendur shtyllat e imanit, edhe ka thënë gjithashtu për shtyllave të imanit, wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Dëmë thënë të besosh në paracaktimin Allahut për gjdo të mirë dhe gjdo të keqe. Transmetohet gjithashtu në sahih nga Tawusi, rahimahullah, ka thënë, e draktu nasën min ashabi Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam e jekulu në kullu shejin bi qadar, dëmë thënë kam taku shumë njerës prej sahabëve të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, të cilët kanë thonë, çdo gjë është me kader. Pashtu ka thonë, wasemi e tu Abdallah ibn Umar, radiallahu anhuma je kul, kullu shejin bi kader, dhe më thonë, gjithashtu e kam dëgjuar Abdallah ibn Amerin, radiallahu anhuma, të thotë, çdo gjë është si pas kaderit, hatta el aqzu, wel kejsu, e wil kejsu, wel aqzu. Dhe më thonë, çdo gjë është me caktimin Allahut, ma dje edhe pamundësia, ose zeli dhe zgjuarësia, ose gjithashtu përtacia dhe zeli. Të gjitha janë prej caktimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, pra nëse të ndodh diçka mos thuaj sigurt kisha bën kështu, do të kishte ndodhur kështu e kështu, walakin kull qadarullahi wa ma sha'a fa'al, por thuaj ka qenë caktimi Allahut dhe Allahu ban atë që do ai subhanahu wa ta'ala. Po ashtu prej i gjmas, dhe më thanë të gjithë djetart e islamit, djetart e ehlisonetit janë të njëzëshëm se besimin kader është prej shtyllat, prej shtyllave të imanit. Si që ka thënë Nevoviu, rahimehullah, argumentet e prera, prej librit, dëmë thënë janë të shumëta dhe të një pas njëshme argumentet e prera, prej Kuranit, Sunetit dhe Ijmajt të sahabeve, si dhe imamëve, dëmë thënë imamlarve të dituris të imanit, prej Selefit dhe Khalefit, që e vërtetojnë besimin në caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thotë ka përmend se ka argumentet shumëta, përmendëm edhe Tawusi dhe tabin të tjerë të cilët kanë transmitu prej sahabeve se të gjithë sahabet që i kanë taku, kanë thonë se besimin kader është obligim. Gjithashtu edhe në transmitimin e hadithit të Gjibrilit, ka përmend Abdullah ibn Ameri, radiallahu anhuma, se kur i kanë tregu që ka njerëz të cilët thojnë nuk ka kader, ka thonë ata thuju atyre se unë jam i distancuar prej tyre dhe ata janë lark prej meje, deri sa të besojnë në kader. Edhe ka thonë se ata nuk kanë besim ose nuk kanë iman për deri sa nuk besojnë në kader, dhe ka transmitu hadithin e Gjibrilit nga baba i ti Omeri, radiallahu anhu. Gjithashtu ka thon Ibn Hajeri rahimahullah, wa madhhabu salafi qatibatan an al umura kullaha bi taqdirillahi ta'ala, pra
mendimi i të gjithë selefëve, sahabëve dhe tabinëve, dhe më thënë pa përjashtim, është se çdo ndodhi është vetëm si pas caktimit të Allahut. Thotë këto janë argumentet prej Kuranit, prej Sunetit dhe prej Ixhmait, gjithashtu edhe prej fitrës, dhe më thënë natyrshmërisë së pastër, është besimi në caktimin e Allahut, ose besimi në kader, është prej çështjeve që janë të ditura në natyrshmërinë e njerëzit, që prej kohëve të lashta edhe në kohët tona. Mirë po, devijimi është se njerëzit i kanë ndryshu emërtimet. Më thanë, nuk ka dyshim se në shpirtin e secilit njeri është ngulitur se ndodhit që vinë janë të caktuara. Mirë po, thash, ata të devijuarit i kanë ndryshu emërtimet, ose ja përshkruin këtë caktim dikuj tjetër përveç Allahut, ose mundohen ta mohojnë me gojët e tyre, mirë po në shpirt është ajo ndjenjë. Dhe Allahu i lartësuar ka treguar edhe për mushrikt të cilët kanë besuar në kader, dhe më thonë edhe pse kanë bë shirk, ata janë argumentu me kader për shirkun e tyre. Thot Allahu, se je kulu lëdhine ashraku, leusha Allahu ma ashrakna, wala abauna. Dhe më thënë, mushrikët do të thonë, nëse kishte dashtë Allahu, ne nuk do të kishim bërë shirkë, as ne, as babalartë të tonë. Edhe, prandaj, thot Allahu, këdhalike këdhebe lëdhine, min qablihim, dhe më thënë, kështu kanë përgjënjështru edhe ata para tyre. Dhe thot edhe ata i kanë besu kaderit, mirë po, janë mundu besimin kader të shfrytëzojnë për devijimet e tyre, ose gjithashtu vetë besimin e devijojnë në mënyrat të ndryshme. Edhe kjo është prej argumenteve të paluhatshme, do thotë pas argumenteve të Kuranit, Sunetit dhe Ixhmait. Gjithashtu edhe logjika e shëndosh, mënyra e pesë të argumentimit, është logjika, mendja e shëndosh e njeriut, se cili që ka mendje të shëndosh dhe nuk e ka përlyer atë me devijime dhe ka besim në Allahun subhanahu wa ta'ala, di se Allahu është krijuesi i kësaj, dhe më thënë, i çdo gjëje që ekziston, dhe ajo është sunduesi, poseduesi i çdo gjëje, atëherë e di logjikisht se nuk ka mundësi që të ndodhe në këtë pushtet të ti, në këtë pron të ti, nuk ka mundësi të ndodhe diçka pa diturin ose pa dëshirën e ti, pa vullnetin e ti. Dëmë thënë, kjo nuk ka nevoj për shumë sqarim, se cili njeri e kupton që nëse Allahu është krijues dhe posedues i të gjitha krijesave, dhe në qofë se Allahu është i gjithë fuqishëm, atëherë, nuk ka mundësi të ndodhe diçka në pushtetin e ti, ose në krijesat e ti, diçka që ai nuk do të ndodhe, ose që nuk e ka ditë se do të ndodhe. Për ndryshe, do të ishte rënim i besimit të mëhershëm, se Allahu është krijuesi edhe sunduesi, se Allahu është i gjithdijshëm, ose është i gjithfuqishëm. Thot Allahu i lartësuar, Allahu alladhi khalaqa seb'a semawatin, wa min al-ardhi mithlahunna, pra Allahu është ai i cili ka krijuar 7 qiej dhe gjithashtu edhe toka. Jetën e zelul emru bejnë hunna, edhe zbret pra urdhri i ti mes tyre në përqieje dhe në toka. Li ta'lemu, thot Allahu që ta dini, enna Allahe ala kulli shejin qadirun, wa enna Allahe qad e hata bi kulli shejin ilma, pra ta dini se Allahu është i gjithfuqishëm për çdo gjë, dhe Allahu ka përfshirë çdo gjë me diturinë e tij. Pra ky është argument që njeriu vet vjen, do të thënë, këtë konkluzë me logjikë të shëndosh se kaderi është diçka e patjetërsueshme. Gjithashtu kanë përmendur dietarët edhe argumentin si thonë argument shqisor, do të thënë i prekshëm, që mund të shihet edhe të preket. Pra, edhe për besimin kader e ka edhe këtë argument, sepse ne e shohim
që njerëzit të cilët kanë besim të paluhatshëm në kader, e shohim se kanë përfundim vetëm të mirë, edhe ju vjen me të vërtet ajo që është më e dëshiruar për ta, kurse gjithashtu e shohim se ata janë njerëzit më durimtar, më të rima, më bujar, më të plot, më të menqur, të më thënë që se kanë besim të sakt në kader. Edhe gjithashtu e shohim se ata të cilët kanë besim të sakt në kader e kanë edhe të uhidin më të plot. Ka thonë Ibn Abbasi radhiallahu anhuma, wa të uhidu huën nidhamul haja, thëtë të uhidi është sistemi i jetës. Thot, fela të stekimu hajatun nasi istikameten hakikije, illa bit të uhid, dhe më thënë, nuk regulohet jeta e njerësve me regull të plotë dhe me sistem të përsosur, përvec se me të uhid. Pas taj thot, vët të uhidu, la jestekimu illa bil imani bil qadai i wal qader, edhe të uhidi nuk plotësohet ose nuk drejtohet pa besim në qada dhe qader. Të më thënë, kjo është një realitet të cilën e shohim se e shohim edhe përmes shqisave se është realitet i cili ndodhë të njerëzit. Ka fjalë të ndryshme prej selefit, fjalë të ndritshme, të cilat i kanë përmend lidhje me besimin kader, mirë po do t'i kalojmë, vetëm shkurtimisht që të përmendim shkallët e kaderit, pra për të qenë besimi në caktimin Allahut i sakt, duhet pa tjetër t'i dim cilat janë shkallët e kaderit. Pra nuk është besimin kader i sakt dhe i plot, pa besimin e sakt në këto 4 shkallë të kaderit. Të më thëmë, shkallë të kaderit janë 4. E para është dituria, pastaj e dyta shkrimi, e treta dëshira ose vullneti i Allahut, edhe e katërta krijimi. Të më thëmë, përmes këtyre është si vjen kaderi nga dituria Allahut deri në zbatimin në praktik, në krijim. Pra, Allahu di çdo gjë, ajo që ka qenë dhe ajo që do të jetë. Allahu i di ato që ekzistojnë dhe ato që nuk ekzistojnë. Do të thënë ato që janë edhe ato që nuk janë. Edhe sikur të kishin qenë ato, si do të kishin qenë. Do të thënë kjo është dituri gjithpërfshirëse e çdo gjëje që ekziston, por edhe çdo gjëje që nuk ekziston. Ma dje dituri që e përfshin se si kur të kishte ekzistu ajo që nuk është, si do të kishte qenë. Më thënë, kjo është dituria e plote Allahut, edhe nuk del prej diturisë Allahut asgjë. Jashtë diturisë Allahut, më thënë, jashtë diturisë Allahut nuk ekziston asgjë. Nuk ka diçka që Allahu nuk di. Thamë, pra nuk ka ekzistencë që Allahu nuk e di, por edhe ato që nuk ekzistojnë, Allahu i di. Pra nuk i ik diturisë Allahut asgjë, dhe argumentet për këta prej Kuranit dhe Sunetit janë të shumta. Ka thënë Allahu i lartësuar, hu Allahu alladhi la ilaha illa hu, dhe më thënë, aja është Allahu përveç të cilit nuk ka të adhuruar të drejt, alimul ghaibi wa shahada, dhe më thënë, aja është i gjithdijshmi për të dukshmen dhe të fshehten, ose të padukshmen. Ka thënë Allahu, ja'lemu ma bejna ejdihim wa ma khalfahum. Më thënë Allahu e di se çka ka para tyre, ose çka është e kaluar e tyre, dhe çka vjen më vonë pas tyre. Gjithashtu ka thënë, alimul ghaibi, Allahu është i dishmi për të fshehten, la ja'zubu anhu mithqalu dharra, fis semawati wala fil ard, pra nuk ik për e diturisë të ti asë një grimcë në qiej dhe në tokë, wala asë gëra min dhalik, asë edhe më pak se kjo, wala akbar, illa fi kitabi mubin, edhe nuk ka asë, dhe më thënë, më të vogël se grimca, ose më të madha se grimca, përvec se është në librin e qartë. Po ashtu ka thënë Allahu, Allahu a'lemu hajthu ja gjallu risalete, Allahu është me ditur se ku e vendosë
pejgamberllokun e tij. Po ashtu ka thënë Allahu, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Tek Allahu janë celsat e të fshehtës, nuk i di askush përveç atij. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allahu di se çka ka në tokë dhe në det. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Nuk ndodh që të bjerë një gjeth prej peme përveç se Allahu e di. Wa la habatin fi dhulumatil ardi. Edhe nuk ka asnjë far në errësirat e tokës. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Asnjë e njom, asnjë e that, përveç se janë të shënuara në librin e qartë. Tham, këto janë, e shohim këto argumente se Allahu di çdo gjë që ekziston, ose çdo gjë që është. Por gjithashtu argumente të cilat nuk janë, dhe Allahu i di se si do të kishin qenë, si kur të kishin qenë. Ka thënë Allahu, leu kharaju fikum, ma zadukum illa khabala, nëse ata kishin dalë me ju, vetëm do të ju a kishin shtuar, do të thëtë dëshprimin, ose pengesat. Gjithashtu ka thënë, walau ruddu la'adu limanuhu anhu, nëse do të ishin kthyer, do të thëtë banorët e xhehenemit kërkojnë që të kthehen në dunja, thot Allahu, nëse i kishim kthyer, kjo nuk do të ndodhe, por thot, edhe nëse ishin kthyer, prapë do t'i kishin bërë ato që i kanë bërë edhe më herët. Po ashtu thot Allahu, walau alim Allahu fihim khairan, la asma'ahum. Do më thënë, sikur ta dinte Allahu se te kata ka khair, ka mirësi, do t'i kishte udhëzu. Pra, do më thënë, Allahu e ka ditë se nuk ka khair për e tyre, pra ndaj i kalon ndëvim. E kështu me radhë ajete të shumta që e vërtetojnë diturin gjithë përfshirëse të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, kur e kanë pyet për fëmijët e mushrikve, se si është përfundimi i tyre, thotë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, Allahu a'lamu bima kanu amilin. Do të thonë Allahu e di se çka do të kishin vepruar ata. Pra fëmijët që vdesin në fëmirinë e hershme, e kanë pyetur për fëmijët e mushrikëve që vdesin përpara se të fillojnë të veprojnë, se si është përfundimi i tyre ose si gjykohen ata. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka treguar që Allahu e di se nëse ata ishin rrit, se çfarë vepra do të kishin bë. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, ma minkum min nafsin illa wa qad ulima manziluha min al-jannati wan-nar, do të thonë nuk ka asnjë njeri prej jush përveç se dihet vendi i tij në xhenet ose në xhehenem. Allahu na dhast xhenetin dhe na ruajt prej xhehenemit. Kjo është shkalla e diturisë. Shkalla e dytë është shkalla e shkrimit. Përmendëm disa në disa prej këtyre ajeteve të diturisë përmendet edhe libri, dhe më thënë, ajo është libri që është në Lauhul Mahfudh, në të cilin Allahu ka shkruar çdo gjë që do të ndodhë deri në ditën e gjykimit, edhe në atë libër përfshihet çdo gjë, dhe më thënë që ndodhë. Ka thënë Allahu, alam ta'lam anna Allahe ya'lamu ma fi s-sama'i wal ardh. Dhe më thënë, a nuk e di se Allahu di çdo gjë që ka në qiell dhe në tokë? Inna dhalika fi kitab. E gjithë kjo është e shkruar në libër. Inna dhalika ala Allahi yasir. Edhe kjo është e lehtë për Allahun. Po ashtu ka thënë Allahu, wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Çdo gjë kemi përfshi ose kemi shënu në librin e qartë. Pashtu thot Allahu, kull len yusibana illa ma katab Allahu lana, pra thuaj nuk do të na ndodh përveç ajo që na ka shkruar Allahu. Pra shkrimi është shkalla e dytë e kaderit, se çdo gjë që ka ditur Allahu se do të ndodh në krijesat e tij e ka shkruar në libër. Gjithashtu në debatin mes Musait a.s. dhe Faraonit,
Kur ka pyet faraoni për popujt e mëparshëm, ka thonë Musaj alayhi salatu wassalam, thot Allahu, dhe më thënë fjallën e faraonit, kal, fema balu l'kurunil ula, pra faraoni tha, qështë puna me shekujt e mëparshëm, me popujt e mëparshëm, kurse Musaj thot, kal, ilmu ha inde rabbi fi kitab, më thënë dituria për ta, të është zoti im në liber, la e dillu rabbi, wa la jensa, zoti im nuk harron dhe nuk... Do të thënë nuk ka diçka që nuk di prej diturive dhe nuk ka ndonjë dituri të cilën e harron. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ketab Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50000 sana." Do thot Allahu i ka shkruar caktimet e krijesave përpara se të krijojë qiell dhe tokën 50000 vjet. Qal wa 'arshuhu 'ala al-ma, that her arshi i tij ishte mbi ujë. Shkalla e tretë është vullneti, do më thanë vullneti ose dëshira, pra thjesht se ajo që do Allahu ndodh dhe ajo që nuk do Allahu nuk ndodh. Do më thanë nuk ka mundësi që të ndodh dhe diçka përveç asaj për cilën ka vullnet Allahu, edhe kjo shkallë është gjithashtu diçka që vërtetohet me ixhma të të gjithë pejgamberëve dhe besimtarëve të secilit pejgamber. Pra, nuk ka ndonjë prej pejgamberëve që nuk i ka përmend këtë, edhe secili besimtar që i ka besuar pejgamberit të tij, që ka pas besim të sakt, e ka pas këtë besim, do të thonë të plotë se ajo që ndodh është vetëm me vullnetin dhe dëshirën e Allahut, kurse ajo që Allahu nuk do të ndodhë dhe nuk ka mundësi të ndodhë. Pra, kjo është që e kanë tregu se cili pejgamber dhe është shkru në se cilin prej librave. Në Kur'an ka thonë Allahu i lartësuar, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, do të thonë Zoti yt krijon atë që do ai dhe zgjedh atë që do ai. Pastu ka thonë Allahu, wa ma tasha'una illa an yasha' Allahu rabbul alamin, do të thonë ju nuk mund të doni diçka përveç se atë që do Allahu Zoti i botës. Ka thënë Allahu, wala të kulen në lishej in inni fa'ilun dhalika gada, mos thuaj për asgjë unë do të bëj këtë nesër, illa en jasha Allah, përveç nëse do Allahu. E kështu me radhë, në ajetet tjera që vërtetohet kjo çështje mesijes, dhe më thënë asaj se çka do Allahu ndodh dhe atë që nuk do Allahu nuk ndodh. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna quluba bani adam kullaha baina isbu'ain min asabi'ir rahman, do thot të gjitha zemrat e bijve të Ademit janë mes dy gishtave të Allahut, ka qalbin wahid, do thon si një zemër, yasrifuhu haythu yasha, Allahu i çon ato kudo ai, do thon pra çdo gjë që ndodh është vetëm sipas asaj që do Allahu. Gjithashtu ka thënë Allahu, "Walau sha Allahu maqtatalu." Do të thonë nëse kishte dashur Allahu, ata nuk do të kishin luftuar mes vetë, "Walakin Allahu yaf'alu ma yurid," por Allahu e bën atë që do ai. Pastu thot, "Walau sha Allahu lajma'ahum 'ala al-huda." Nëse kishte dashur Allahu, do t'i kishte bashkuar ata në udhëzim. Walau sha Allahu ma ashraku, nëse kishte dashur Allahu nuk do të kishin bërë shirk. Walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, nëse kishte dashur Zoti yt do të kishin besuar të gjithë banorët e tokës pa përjashtim. Dhe shkalla e katërt e kaderit është krijimi, se do të thonë çdo gjë që ekziston është krijesë e Allahut dhe veprat e tyre gjithashtu janë krijesë e Allahut. Nuk ka krijues në këtë, nuk ka krijues përveç Allahut të lartësuar. Do të thonë çdo gjë që ekziston dhe çdo gjë që vepron është vetëm krijesë e Allahut të lartësuar, nuk ka krijues përveç Ti subhanahu wa taala. Argumentet për këtë shkallë nuk mund ti përmbledhim. Do të thonë argumentet për këtë shkallë janë aq të shumta sa s'mund ti përmendim. Dëmë thënë në një takim ose edhe në shumë takime. Ka thënë Allahu, Allahu khaliku kulli shej, dëmë thënë Allahu është krijuesi çdo gjëje.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض والأرض وجعل الظلمات والنور. Më thënë e gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, i cili ka krijuar qejt dhe tokën dhe ka krijuar ersirat, i ka krijuar ersirat dhe dritën. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahu është ai i cili ka krijuar jetën dhe vdekjen që t'ju sprovojë se kush do të bëjë vepra më të mira. Etjera, etjera, do të thonë ajetet shumëta, të cilat vërtetojnë se nuk ka krijues përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yasna'u kulla sani'in wa sun'atuhu. Do të thonë Allahu është ta përkthejmë ndërtues i secilit ndërtues dhe ndërtimit të tij. Ose Allahu është ai që e ka bërë secilin bërës dhe bërjen e tij. Pra, Allahu është krijues i secilit dhe krijues i veprave të tij. Mirpo Allahu u ka dhënë vullnet dhe dëshirë të lirë krijesave që të mund ta zgjedhin atë që Allahu i ka urdhëruar ose ta zgjedhin atë që Allahu i ka ndaluar. Dhe mirë po kjo nuk mund të dale jashtë asaj, jashtë vullnetit Allahut, nuk mund të veprojnë ata diçka përveç asaj për të cilën jep Allahu që të veprohet, jep Allahu leje që të veprohet, jo leje në aspektin ligjor, por leje në aspektin vepror edhe të caktimit. Pastaj kjo është ajo që duhet domosdoshëm të kuptohet në lidhje me kaderin. Pastaj ka edhe çështje tjera të cilat janë me rëndësi, mirë po mjafton kjo që tjetë baza e njohur, dhe më thanë, edhe njeri u diturin duhet të vazhdoj ta mbindërtoj gjithmonë e më shumë. E lusim Allahun që të na jape diturit dobishme dhe vepra të sakta të pranuara. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.